familje kompletuar. Gëzimja sjell imazhet më të bukura nga pushimet. Gëzimja Homzaj është bërë tashmë figurë publike, që kur ajo u martua me djalin e këngëtares së njohur Remzio Osmanit, ajo gjithmonë ka qenë në qendër të vëmendjes. Gëzimja është shumë e angazhuar, duke kujdesur në rritjen e vajzës së saj emës. Së fundmi, po i shijon pushimet me burrin dhe vajzën e saj. Nga atje, Gëzimja ka publikuar disa imazhe ku shfaqet e lumtur në krahet e burrit dhe vajzës së saj. Të vishur bukur dhe në disponim të mirë, ata po duken një familje e kompletuar. Harroni të bëni subscribe kanalin Jule për më të rejat rreth showbizit.